Kemi në studio, ju ndoqët këtë material me të gjitha zhvillimet e javës, ndërkohë që do të përqendrohemi tani tek pjesa e parë, tek tema e parë. Shumë zhvillime ka ndodhur që nga dita që është zhvilluar protesta për tarifën e rrugës së Kombit. Shumë persona të ndaluar, të shoqëruar fillimisht, më pas ishin ata që mbetën në burg, për cilat pati një vendim të gjykatës në Shkodër që u vendos që vetëm 4 prej tyre do të vijonin të qëndronin në burg. Por për të folur për gjithçka ka ndodhur, të gjitha zhvillimet a kanë qenë ato ligjore apo jo, ndërhyrjet e policisë, gjykata, prokuroria, ne do të flasim në studio avokatën e Popullit, Erinda Ballanca. Zonja Ballanca, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, ju falenderoj për ftesën. Ju keni patur një rekomandim të detajuar apo jo për gjithë situatën e Kuksit, zonja Ballanca. Fitimisht një vështrim të përgjithshëm të asaj çka ka ndodhur ditën dhe natën teksa u bën të gjitha shoqërimet. Së pari do doja që raportit kishte qenë edhe më i detajuar, por koha në dispozicion ishte kjo. Ne menduam që pavarësisht se raporti mund të kishte edhe më tepër gjetje apo edhe më shumë problematika për tu trajtuar, menduam që t'i vëmë një pikë në këtë moment, pasi ishte shumë e rëndësishme që përpara vendimmarrjes së gjykatës apelit të kishte një qëndrim nga pikpamja të drejtave të njerëzit, flas gjithmonë në lidhje me këtë çështje. Më duhet të theksoj se ne nuk e trajtojmë çështje, pra nuk është avokati i popullit as ai që vendos nëse duhet burgosen apo jo një numër personash të Republikës së Shqipërisë, as nëse nuk duhet të burgosen. Këto janë gjitha prerogativa apo kompetenca që i ka ose prokuroria për një pjesë saktuar kohe ose gjykata. Por ne, nga ana tjetër, kemi të drejtën për të mbrojtur liritë dhe të drejtat themelore të individit dhe për të shprehur qëndrimin tonë në lidhje me çështje të cilat mundet potencialisht të prekin të drejtat e njeriut. Dhe në këtë kuadër ne kemi shprehur qëndrimin tonë duke bërë një analizë të hollësishme të gjithë procesit në kuadrin e një procesi të rregullt ligjor. Këto mund të jenë të gjitha fjalë dhe terma dhe ju thoni duam thelbin, unë e kuptoj, por janë të rëndësishme për të kuptuar se në çfarë kuadri do ta themi çështjen. Dhe pyetja kryesore që shtrohet është, a ka patur probleme ligjore në gjithë shka ndodhi me shoqërinë? Atere, ka pasur disa probleme të cilat janë evidentuar, të cilat kanë qenë kryesisht të natyrës proceduriale. Pra, ne nuk mund të hymë nëse urdhrat e arrestit kanë qenë apo nuk kanë qenë të drejtë, dhe nuk mund të shprehemi për këtë dhe nuk mund të hymë, por neve mund bëmë re dhe kemi konstatuar nëse këto urdhra arresti kanë qenë apo jo, të arsyetuar siç duhet në bazë të ligjit, a përmbushin kriteret që ligji realisht parashikon, pra detyrime që ligji i vendos në rastin e marrjes së urdhrave të ndalimit. Ajo që ne kemi vënë re në lidhje me këtë çështje është se së pari veprimet e kryera nga ana e policisë për të ekzekutuar urdhat e arresteve janë veprime që janë marrë, pra siç e thash, mbi bazën e një urdhri të prokurorisë. Pra nuk ka pasur një veprim të policisë me iniciativë në lidhje me arrestimin e këtyre personave. Për ta thënë më thjesht, lejohet që të shkosh në ambientet e një individi, familjarëve të caktuar, në ambientet e shtëpisë, në oraret e natës? Pra, është e ligjshme kjo? Sepse që këtu kanë nisur edhe pjesa që është lakuar më tepër. Për këtë më duhet të bëj një shpjegim pak më të gjerë. Së pari, drejta themelore e njeriut është e drejta e lirisë. Dhe ati nuk duhet i cënohet liria, ky është parimi thelbësor dhe duhet ta nisim pra nga ky parim, që është e drejta e lirisë ajo që është parimi, dhe përjashtimisht në raste të përcaktuara shprehimisht në ligj dhe sipas një procedure të përcaktuar shprehimisht në ligj, një personi mund t'i cënohet liria. Përjashtimisht, edhe kur ti ke kryer një vepër penale, përjashtimisht them gjithmonë, mundet që në fazën e hetimit, pra pa u vendosur nëse ti je i fajshëm apo jo me një vendim gjyqësor, përjashtimisht mundet që të privohesh nga liria dhe të jenë këto që konsiderojë masat e arrestit. Në lidhje me masën e arrestit, nuk ka një parashikim ligjor të shprehur që të ndalojë kryerjen e arrestimeve gjatë orëve të natës. Në një interpretim të gjerë, në lidhje me arrestimet gjatë orëve të natës, ka një dispozit tjetër në kodin e procedurës civile, i cili thotë, ose kjo dispozit thotë që nuk mund të bëhen kontrole të banesave nga ora 10
e darkës deri në orën 7 të mëngjesit. Megjithatë, nëse ka një vendim të arsyetuar të prokurorit, përsëri kjo gjë mund ndodh. Pra, lidh të gjitha këto raste sepse siç e thash, jepet garancia maksimale që vendimet jenë të ligjshme dhe që nga ana tjetër shteti të mos ushtrojë në mënyrë arbitrare dhe pa procedura të caktuara pushtetin shtetëror që ka, sa atë ka në dorë, dhe për këtë arsye janë disa garanci që janë në kushtetut dhe në konventat për të drejtat e njerëzit, qoftë Konventi Universal i Drejtave të Njerëzit, ashtu dhe në Konventin Evropian e Drejtave të Njerëzit. Më lejo të them vetëm diçka. Në gjykimin ton nuk ka shkak që arresti bëhet natën. Ne konsiderojmë një veprim nga pikpamja e drejtave të njerëzit që nuk ka as edhe një shkak pse arresti të bëhet natën, gjykimin ton. Dhe ne do donim gjithmonë që i gjithë pushteti shtetëror të ushtrohej në një mënyrë sa më pak represive të mundshme dhe për të mos i lënë në asnjë rast shkas pretendimit se ka pasur arbitraritet nga ana e shtetit. Edhe në të gjithë të themi jurisprudencën në lidhje me këtë çështje ndahet diskutimi midis të qenit i ligjshëm dhe të qenit arbitrar. Pra një arrest duhet jetë jo vetëm i ligjshëm, pra për kushtet e përcaktuara në ligj, sipas procedurave përcaktuara në ligj, por nuk duhet jetë as arbitrar. Dhe në lidhje me çështjen e arbitraritetit ka një debat më të gjerë dhe një diskutim më të gjerë, nuk janë të barazvlefshme njëra me tjetrën. Dhe Gjykata Evropiane e Drejtave të Njerëzit ka trajtuar këtë çështje në mënyrë vazhdueshme jo vetëm për Shqipërinë, për shumë vende tjera, dhe ajo ku ka arritur, konkluzionin që ka arritur është që duhet që mënyra se si autoriteti shtetëror e ushtron veprimtarinë e tij të jetë sa më pak represive. E qartë. Megjithatë, juve ju kanë vënë në dispozicion proces verbale të shumta apo jo? I kemi marrë, nuk na janë vënë, pra për ta shpjeguar. Në momentin në të cilin a ka patur dokumentacion shtesë që ju e keni kërkuar veç atyre që ju janë vënë dispozicion dhe nuk ju është dhënë, nuk ju është krijuar mundësia për ta patur atë? Atëherë, ne kemi disa praktika, në rastin konkret ato që ne kemi kërkuar i kemi marrë në dispozicion, janë disa materiale të tjera që i kemi kërkuar, të cilat janë në proces për tu sjellë, pa ato nuk janë dokumentat të cilat do të na gjykimin ton do të ndryshojnë atë që ka ndodhur për sa përket gjetjeve që ne kemi në rekomandim. Çfarë parashikon ligji? Ligji parashikon që në rastet në cilat avokati i popullit nis një procedurë, ai ka të drejtë që të dërgojë organeve dhe për të cilave mund të kërkojë informacion, të kërkojë që të marrë shpjegime dhe informacione shtesë, përveç faktit që mund të marrë dhe prova vetë në këto institucione. Afati për të kthyer përgjigjet është 30 ditë sipas ligjit. Mendojeni se sa i gjatë është ky afat? 30 ditë, pra që nga momenti që ne i dërgojmë kërkesën. Do vi shkresa, mund të ketë në gjë tjetër, ka 30 ditë tjera. Në përgjithësi puna jonë është një punë burokratike, rutinë e cila në fakt nga natyra nuk është që duhet të ketë një rezultat të atyqasshëm, nuk është e logjikuar, pa nuk është e perceptuar dhe nuk është në asnjë vend të botës në të cilën janë këto lloj institucionesh, si një mekanizëm i cili gjen zgjidhje në mënyrë të menjëhershme. Nga ana tjetër, ne kemi edhe kompetencën për të vajtur vetë personalisht në këto vende dhe për të kërkuar informacione shtesë. Në këtë kuadër, ne që ditën në të cilën janë bërë arreste. Pra së pari ditën që është bërë protesta kemi qenë prezent në Kukës me një grup pune. Dhe kemi folur me të gjithë faktorët përpara se të kryeshin arreste, duke kërkuar që të kenë qetësinë, sigurinë, të mos ketë masa represive, që qytetarët mos ndihen nën presion, sepse sipas personave të cilët kanë qenë nga avokati i popullit atje, sipas grupit inspektorëve që janë ndihmës komisioner, njerëz me shumë eksperiencë në këtë fushë, punojnë në institucion prej 15 vjetësh, të cilët realisht kanë një ndjesi frike në qytet. Dhe për ta mënjanuar këtë lloj ndjesie kanë qenë edhe të themi këshillimet apo diskutimet që ata kanë bërë me Shkeljet, kanë vënë re grupet e punës. Në momentin e parë nuk ka pasur sepse ne kemi vajtur vetëm për të parë se si ishte situata pas protestës. Dhe në kohën në Kukës, gjatë nuk ishte ndonjë, nuk ishte Shkelje dhe nuk ishim çfarë të evidentonim. Gjatë natës janë bërë arreste dhe kur dhe këta janë zgjuar në mëngjes kanë kuptuar që arrestet ishin ekzekutuar. Ne kemi kërkuar dhe kemi thënë si ka qenë evidentimi, sepse kishte disa pikpyetje. Së pari lindi pikpyetja a ishin shoqëruar apo ishin arrestuar me urdhër të prokurorisë. Dhe u evidentua dhe u sqarua që në fakt ishte me urdhër të prokurorisë. Së dyti ishte shkelja, nëse njerëzve kishin vajtur me urdhër, i kishin kapur në shtëpi dhe pastaj u kishin përgatitur letrat, apo ka pasur dokumentacion i cili ishte. Atëherë ka rezultuar, të paktën nga dokumentacioni, ka rezultuar se vendimet e prokurorisë janë marrë rreth orës 23:30 të mbrëmjes. Nuk ka një dokument në bazë të cilit të vërtetohet se si kanë kaluar nga prokuroria në polici, pra nuk ka një evidentim nëpërmjet librave të hyrjes së daljes apo proces verbaleve, dhe më pas në veprime verbale gjithmonë, që këto nuk duhet të ndodhin sepse këto themun janë ato të cilat e ulin perceptimin e publikut për të qenë sigurt që shteti s'ka vepruar në mënyrë arbitrare. Ka një veprim që
me urdhra gjithmonë gojor, shefi i policisë ka nisur grupet për të bërë arrestimet rast pas rasti. Pretendimi i oficerëve të policisë gjyqësore që kanë qenë apo të policisë cilët kanë ekzekutuar urdhrat e arrestit në përbanesat e personave është se ata kanë pasur me vete kopje të këtyre urdhrave dhe se nuk ua kanë lënë qytetarëve në momentin që kanë vajtur për t'i arrestuar për shkak se kanë pasur vetëm një kopje. Ligji parashikon dhe thotë që personi duhet në çastin në cilin i bëhet arresti duhet të ketë dini, pra duhet të shpjegohet me një gjuhë thjeshtë dhe fjalë të qarta, të thjeshta se për çfarë ka ndodhur arresti, për çfarë po e marrin dhe sigurisht brenda një afati sa më të shkurtër t'i vjen dispozicion gjithë ky dokumentacion. Në momentin në të cilin ata kanë vajtur dhe kanë arrestuar personat nuk u kanë dhënë asnjë informacion. Në disa raste nga inspektimet që kemi bërë nga intervistat, është kryer ekzekutimi, nga intervistat që ne kemi bërë me një herë në Tiranë ditën e nesërme, na ka rezultuar se dhe pyetjes që pse po na merrni kanë thënë ju e dini vetë se çfarë keni bërë. Por kjo është një çështje e cila nuk ka dokumentim dhe prandaj takon prokurorisë që kap një procedurë prokurorisë dhe policisë që kanë një procedurë të detyruar që të dokumentojnë çdo gjë që e kanë bërë mirë. Prandaj bie bara provës mbi ta, ata mund të jenë potencialisht arbitrarët dhe jo qytetarët. Megjithatë zonja Balanca, pas rekomandimit tuaj të detajuar, edhe pse mund të ishte edhe më i detajuar siç thoni ju, sipas gjykimit tim, po unë nuk kam e kënaqur. Është përshëndetur edhe nga ana e ish-kryeministrit Berisha apo jo, ju keni ndjekur edhe zhvillimet. Megjithatë mbas këtij rekomandimi ka qenë edhe vendimi i apelit. Si ndjeni ju mbas vendimit të apelit që ka ardhur pas rekomandimit tuaj? Kjo është një pyetje shumë e vështirë. Përgjigjja mund t'jepet në dy mënyra. Mund t'jepet si individ, si qytetare, mund t'jepet dhe si njeri i ligjit. Në fakt, në tre mënyra, dhe si avokat e popullit. Si qytetare, ndjem keq, sepse në gjykimin ton dhe në përputhje me gjitha standardet, ata qytetarë duhet ishin të lirë. Jo për faktin se kanë kryer apo jo veprën penale. Pra ne nuk hyjmë fare nëse kanë kryer apo jo veprën penale apo se do të ishte apo jo i drejtë arresti, po për një fakt të thjeshtë që prokuroria ka dështuar të çojë urdhrat e ndalimit për të vlerësuar në gjykatë brenda afatit 40 tetor. Kjo është një garanci e cila rast pas rasti u jepet të gjithë individëve qytetarëve nga Konventi Evropian e Drejtave të Njeriut, nga Karta Universale e Drejtave të Njeriut, nga Kodi i Procedurës, dhe nëse ne këto garanci kemi në ligj dhe as prokuroria, as gjykata si zbaton, atëherë ne jemi krejtësisht të pambrojtur, ne si qytetarë. Dhe prandaj them që kjo është një nga ato shqetësimet që më bëri vërtet të ndjem keq, sepse për shumë njerëz ishte një sukses shumë i madh që dolën tet vetë. Dhe sigurisht është sukses i madh. Po dhe një person po tri në burg kot dhe për të cilin të mos zbatohen këto procedura dhe këto garanci, edhe kjo është e mjaftueshme për të ngritur alarmin. Pra është përtej numrit të personave të cilët mbeten në burg, që sigurisht është më i vogël, pra 3 apo 4 nga 23 të cilët kanë qenë në momentin e parë, por ajo që mua më shqetëson është mos zbatimi garancive ligjore, kushtetuese dhe këto vërtet dështon qoftë prokuroria për të realizuar, qoftë gjykata për t'i evidentuar, megjithse realisht janë ngritur rast pas rasti. Është shumë e rëndë që gjykatat mos e kuptojë që ora në të cilin personi privohet nga liria është ora prej të cilës fillojnë gjithë afatet. Nuk ka asnjë interpretim tjetër. Ligji është ashtu, vendimet të pafundme të Gjykatës Evropiane të Drejtave të Njeriut janë kështu, pra është një praktikë e cila nuk mund të jetë ndryshe. Në lidhje me dhe i takon prokurorisë që t'i masin ç'duhet oraret. Në qoftë se ka bërë gabim prokuroria, nuk mundet që të jetë qytetari ai që ta vuaj X apo Y çështje apo problematik. Pa rëndësi nëse është apo jo person i cili mund ta ketë bërë veprën penale dhe duhet të themi, dhe nëse do të duhet, nëse provat ekzistojnë, për të dënuar për veprën penale. Po flasim për arrestin dhe për mënyrën dhe garancitë që ai ka. Nëse këto garanci na humbasin, kemi humbur gjithçka. E kuptoj. Ju e bët sqarimin që në kryet herës për pozicionin e Avokati Popullit me pak fjalë ka vetëm fuqi rekomanduese, apo jo? Kjo është e vërtet. Por, sa e dëgjojnë institucionet Avokatin e Popullit? Dua një perceptim të përgjithshëm. Po, perceptimi është personal në gjitha rastet, kështu që një perceptim që perceptimin tim, po perceptimi im është i ndryshëm nga perceptimi i të tjerëve. Juaj, na duhet. Okej, të kuptoj. Atëherë perceptimi im është se mund të kishte një nivel më të mirë të zbatimit të rekomandimeve të Avokatit Popullit. Kjo është një punë e cila për hir të së vërtetës nuk duhet konsiderohet vetëm me një kahe.
Pra nuk duhet të konsiderohet parimisht, vetëm që ne të rekomandojmë dhe tjerët na binden, por dhe ne kur të rekomandojmë duhet jemi shumë kujdesshëm që ato të cilat rekomandojmë të jenë vërtet të qëndësishme, thelbësore, brenda kompetencave tona, të jenë për këdo të qarta se janë të drejta, janë të paanshme. Pra është një punë e dyfishte. Në këtë kuadër mendoj se ne jemi duke u përpjekur që në punën tonë të jemi sa më të paanshëm, sa më fair, pra që është ajo fjala e përgjithshme që ka hyrë në jargonin tonë, dhe unë vërtet mundohem në punën time që të mundojmë të shikoj të dy anët e medaljes. Dhe rastin për sa i përket institucionit të ombudsmanit dhe të natyrës së këtij institucioni, mu dha në fakt nga ombudsmani danez, i cili tha edhe kur për herë të parë ati nuk ju pranua një rekomandim nga ana e ministres së drejtësisë, ai tha a duhet të dalë dhe të bërtas dhe të them çfarë po ndodh, kjo s'ka ndodhur kur është hera e parë që një rekomandim i ombudsmanit nuk zbatohet, apo duhet që të jap kohë asaj, me qëndrimin tim, duke dalë dhe duke bërë vetëm një deklaratë kur them institucioni i ombudsmanit i qëndron deklaratës që ka bërë lidhje me çështjet e migracionit dhe më pas të pres se çfarë do të ndodh, sepse vendosja në dy llogore të kundërta e ombudsmanit me qeverinë nuk është se jep në fund të ditës, mund të japi më shumë të themi haurol avokatit të popullit, apo mund të thotë që është një njeri cili po lufton për të drejtat e njeriut, por nuk zgjidh në vetvete, në thelb, problemin e qytetarëve. Pra ju e keni një model për të ndjekur apo jo? Është modeli danez, ky që përmend? Ai ka qenë për gjithë botën, midis Suedisë dhe Danimarkës, janë modelet të cilat janë më të ndjekura për gjithë botën, por dua të them edhe në frym, sepse shpeshherë avokati i popullit konsiderohet si një person i cili duhet të jetë në mbrojtje sigurisht drejtave të njeriut, por duhet të jetë gjatë gjithë kohës në një luftë me institucionet. Po, por edhe pritshmëritë për qytetarët janë shumë të mëdha për avokatin e popullit, apo jo? Janë, po duhet të jemi brenda kompetencave. Çfarë duhet bëni? Sigurisht, neve brenda kompetencave ne maksimumin që kemi janë rekomandimet, sigurisht në raste se ka shkeljet rënda mund të rekomandojmë nisjen e çështjeve penale e tjerë, por janë të gjitha, siç e them edhe një herë, janë ato që konsiderohen pushtete të buta apo kompetenca të buta, soft powers, ato që ka avokati i popullit. Nuk ka vendimarrje përfundimtare, nuk ka gjoba, nuk ka diskutime të kësaj, domethënë nuk ka të drejta të kësaj natyre. Dhe prandaj e them që është shumë e rëndësishme që secili prej nesh dhe punën unë kur ta bëj të jem korrekte në lidhje me ato që them dal dhe të diskutoj, por edhe nga ana tjetër sigurisht kur shikon që ka një veprim të arsyetuar, që nuk ka një veprim partizan nga ana e avokatit, por ka një thellim në çështjet, sigurisht mendoj që edhe ata vjen përpara një përgjegjësie më të madhe për ta zbatuar rekomandimin në përputhje me atë që është sigurisht interesit dhe drejta e qytetarëve. Zënë Balanca ju e thatë që mundojmë të kemi pozicion të balancuar, por nga ana tjetër ju jeni një kandidatur e propozuar nga opozita, apo jo? A ndjeni veten të paragjykuar nga mazhoranca? E pa diskutuar. Sigurisht edhe kjo mazhorancë në mënyrë të qartë është paragjykuese dhe kjo nuk ka asnjë problem. Më takon mua që të ndryshoj këtë opinion, por sigurisht duke mos cënuar ato që janë kompetencat e mia apo të themi drejtat e mia dhe për më tepër drejtat e qytetarëve. Në frymën e debatit politik në Shqipëri është shumë e thjeshtë dhe ky është një shqetësim që unë në fakt edhe kam ngritur në mënyrë të vazhdueshme, është një shqetësim që është shumë kollaj që njerëzit të vendosen në llogore dhe të mos i njohin tjetrit asnjë gjë e cila bëhet mirë. Pra pavarësisht faktit se unë jam një person i cili jam vendosur nga opozita, unë kërkoj dhe dëshiroj dhe them që kjo duhet të jetë standardi që secili prej personave ta shikoj punën time si punën time individuale dhe kjo është një luftë për institucionin dhe jo për Nisida Balancën, sepse duke i dhënë vlerë institucionit, ka edhe vlerë, ka dhe besim të madh, qoftë qeverisje, qoftë në gjithë sistemin që ne kemi. Mungesa e besimit në qeverisje dhe mungesa e besimit në institucione është fatkeqësisht një nga problemet kryesore të gjithë shoqërisë, jo vetëm shqiptare, po edhe në botë. Por në Shqipëri në mënyrë të veçantë, duke i ulur vlerën institucionit dhe duke të themi minuar besimin që qytetarët mezi e kanë ngritur ose e kanë apo njerëzit e kanë ngritur tek institucionet, neve i bëjmë realisht i bëjmë një dëm shumë të madh të gjithë qeverisjes përgjithësi. Daljet tuaja për mediat janë të pakta sigurisht në për studio televizive apo jo, nuk është se kemi parë shpesh dhe unë falenderoj që jeni në studion e kjo javë në News 24 Nisida Balanca, por dua t'ju pyes, përvoja juaj ka qenë kryesisht në fushën e biznesit apo jo? Drejtën civile. Okej. Dua t'ju pyes në krye të avokatit popullit, puna juaj si jeni ndjerë deri tani, që kur keni nisur punën zyrtarisht e deri tani, një vështrim të përgjithshëm të asaj si e keni kaluar këtë eksperiencë deri tani?
Eksperienca ka qenë pozitive, sigurisht. Si jeni përshtatur? Po, në fakt të dua të them që ka pasur një ndryshim të qëndësishëm të jetës time, në mënyrën e punës dhe në natyrën e saj. Sigurisht unë asnjëherë nuk kam drejtuar 50 vet, dhe nuk edhe kjo, edhe pjesa që të kesh një ekip të cilin duhet ta drejtosh në një numër të tillë është nga ana vet një sfidë më vete, dhe për më tepër për të qenë edhe e drejtë me gjithë personat, për të kuptuar atë që bën gjithë secili në atë institucion dhe për t'i dhënë gjithë secilit sigurisht vlerën që ka, që duhet të ketë, dhe për të munduar, nëse është e mundur, për të shtuar atë energjinë e përbashkët që institucioni të ketë një performancë gjithmonë edhe më të mirë. Dhe sigurisht që nuk ka qenë një punë e vogël. Por ajo që më duhet të them është se unë realisht se çfarë ishte në gjendje të bënte ky institucion dhe se çfarë fryme duhet që ky institucion të përcillte në gjykimin tim dhe në gjykimin e të gjithë homologëve e kam ndjerë prej zhvillimeve të takimeve që kam pasur me homologët, të cilët aty kupton realisht qasjen që duhet të kenë këto lloj institucionesh me organet shtetërore, me qytetarët, mënyrat e sjelljes, frymën që ata kanë. Sepse, siç edhe e thash, secili mund të ketë eksperiencat e veta, secili mund të ketë cilët e veta, secili ka drejt të mendojë dhe ta bëjë punën si të dojë, por unë mendoj që duhet bërë me seriozitet dhe me përgjegjshmëri. Dhe arritja e rezultateve është gjëja kryesore në gjykimin tim. A keni patur ju ndonjë moment të vështirë, ndonjë ditë vështirë deri tani në punë, flas, komplikime? Cili ka qenë momenti më i vështirë që keni përjetuar gjatë punës deri tani? Sikurse edhe një moment më të mirë, ku jeni ndjerë vërtet mirë për çka mund të keni arritur. Në fakt, momenti më i vështirë dhe momenti më i mirë kanë qenë në të njëjtën ditë. Nuk është një fakt i paditur që unë kam pasur një çështje në të cilën jam përfshirë dhe personalisht kundër qeverisë Republikës së Shqipërisë për një shpronësim i cili është një shpronësim që u konsiderua dhe nga Gjykata Evropiane e Drejtave të Njeriut si një shpronësim i palishëm, dhe një rast i cili në gjykimin tim ka qenë një rast model se si shteti nuk duhet vepronte me qytetarët. Edhe ombudsmani më parshëm ka pasur një të qëndrim në lidhje me këtë çështje dhe ka pasur dhe ai një rekomandim se veprimet e policisë dhe ose të inspektoriatit në atë rast kanë qenë veprime të palishme. Unë sigurisht u ndjeva mirë ditën kur mora vendimin e gjyqit, kur u publikua vendimi i gjyqit, sigurisht që jam ndjem mirë, sepse ishte një fitore shumë e madhe, jo vetëm e imja, sigurisht që njeriu duhet ta gjejë të drejtën dhe vetëm kur e gjen të drejtën ndihet i plotësuar, por u ndjeva edhe shumë keq, sepse për shkak të faktit se unë isha pjesë e atij gjyqi, unë nuk mund ta bëja këtë kaos të gjithë qytetarëve, sepse në momentin që unë do dilja dhe do ta trumpetoja me të madhe atë çështje që është për të trumpetuar, sepse është vendimi i parë i Gjykatës Evropiane të Drejtave të Njeriut në seancë të hapur kundër Shqipërisë me unanimitet, me ato trajtime, pra se si duhet ti krye veprimet qeveria shqiptare në rastet në cilat bën shpronësime, dhe nuk jam vetëm unë personi shpronësuar në këtë vend, ka shumë persona të shpronësuar dhe ai vendim u përket shumë personave. Unë ndjeva e pafuqishme për shkak të faktit pikërisht asaj që thonë që unë duhet të tregoj jashtë çdo paragjykimi që jam e paanshme dhe që nuk ishte për çështjen time personale, por për çështjen e qytetarëve, mundesh që të mos e bëja atë çështje kaos të drejtave të njeriut, për shkak se të gjithë do të mendonin se unë atë po e bëja për shkak të një agjende personale. Dhe prandaj është ai moment në cilin jam ndjer më mirë dhe më keq ka qenë pikërisht ky, sepse mundesh zgjodha rrugën që të ruaj figurën e avokates së popullit dhe të talimin pak për më vonë diskutimin e çështjes së të drejtave të personave të cilët shpronësohen. Sigurisht vendimi ekziston dhe të themi fakti që nuk është bërë një publicitet i madh ose i qëndësishëm nga institucioni për këtë s'do të thotë se njerëzit nuk e njohin. Por do kisha dashur që ai kal beteje ishte një kal beteje i përdorur mirë për promovimin e drejtave të qytetarëve. Zënë Balanca, unë ju falenderoj shumë që ishit me mua në studio. Ju falenderoj dhe unë juve. Përfundon pjesa e parë, ishte me avokatën e Popullit, zonjën Nisida Balanca, e folëm kryesisht për arrestimet në Kukës, por që më pas kaluam në një pjesë më individuale të intervistës. Do të ndiqni publicitet, pas pak do të flasim për Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike, për negociatat e Shqipërisë, marrja e rekomandimit për Bashkimin Evropian me Edith Harxhi në studio. Na ndiqni publicitet, kthehemi pas pak.